Atëre ka një propozim nga Parlamenti i Kosovës shtyu për një kohë të pacaktuar shqyrtimin dhe miratimin e ndryshimeve kushtetuese që do t'i hapnin rrugë ngritjes së gjykatës speciale, e cila do të hetojë krimet e pretenduara të ish luftëtarëve të UÇK-s. 78 deputet mbështetën propozimin e grupit të PDK-s, që theksoi se do të duhet kohë për përgatitjen e dokumentave dhe projekt ligjit përpara debatit në kuvend. Lëvizja vetëvendosjes shpreu sërish qëndrimin kundër themelimit të gjykatës. Ndërsa pritej nisja e seancës plenare përpara ndërtesës së parlamentit, shoqata të dala nga lufta zhvilluan një protest. Protestuesit bën thirrje që askush të mos e votojë gjykatën, që sipas tyre shkel sovranitetin e vendit dhe kërkon të degradojë luftën e UÇK-s. Miratimi i ndryshimeve kushtetuese dhe ligjit për gjykatën kërkon votat e 2/3 të deputetëve shqiptar dhe 2/3 votave nga pakicat, por partitë e koalicionit qeveritar mund të mos i kenë ato, pasi themelimi i gjykatës kundërshtohet përveç opozitës edhe nga një pjesë e deputetëve të tyre. Paknajësia është shtuar veçanërisht pas dënimeve të fundit të 11 ish pjesëtarëve të UÇK-s. Ndërsa ndërkombëtarët nga ana tjetër kanë paralajmëruar se dështimi i votimit mund të çojë çështje në Këshillin e Sigurimit të OKB-s. Përpara seancës së paralajmëruar mbrëmjen e sejntes, presidentja Yahyaga u takua me kryeministrin Mustafa dhe zëvendës kryeministrin Thaçi. Ndonse në njoftimin e presidencës, thuajse Mustafa e Thaçi theksuan pritshmëritë për votimin e amendamenteve dhe procedimin e ligjit, zyra e zëvendës kryeministrit e përgënjeshtroi që të jetë diskutuar mes tyre për gjykatën. Ndërsa në një reagim në rrjetet sociale, ministri jashtëm Thaçi, duke u referuar vendimit ndaj pjesëtarëve të grupit Drenica, tha se gjykimi ka tendencë të njollos luftën e drejtë UÇK-s, por edhe drejtësinë.